Ky produkt ushqimor i ndihmon japonezët të jetojnë më gjatë. Sekreti. Në të kaluarën, njerëzit e zakonshëm në Japoni nuk mund të hanin shumë oriz sepse shumica e saj ishte rezervuar për fisnikët. Sot, nuk mund të imagjinojmë kuzhinën japoneze pa oriz, sushi ose vezë të skuqura. Një tas i shëndetshëm me oriz mund të sjellë përfitime të shumta për trupin tuaj në mënyrë që të ofrojë edhe shumë cilësi për të. Mund t'ju ndihmojë të humbisni në peshë. Nëse keni qenë në përpjekje për të humbur peshë, një pjatë me oriz mund të jetë pikërisht ajo që ka treguar edhe mjeku, për shkak se orizi është me pak yndyrë dhe natrium dhe me shumë fibra dhe elementë ushqyes për dietën tuaj. Mund t'ju duket edhe lëkura më e re. Gratë japoneze përdorin ujin e orizit për ta mbajtur lëkurën të butë dhe rinore, por ngrënia e orizit rregullisht ju ndihmon të ndaloni edhe orën biologjike. Orizi përmban elementë të cilët ju ndihmojnë në përmirësimin e niveleve të sheqerit dhe gjithashtu ju rrisin edhe energjitë tuaja trupore.